Sedursit me mal, ja kushto. Ashtu siç dhe pritej, baritoni Dursak, Gëzim Mushketa, mbushi me spektator arenën e amfiteatrit me një koncert rikthim pas 12 vitesh mungesë. Në mbrëmjen artistike mbushur me emocione, spektatori gjeti veten duke kaluar minuta të paharueshme. Vetë Mushketa e quajti këtë koncert si një borxh për qytetin e lindjes pas shumë vitesh mungesë. Emocionet normalisht në çdo shfaqje janë të jashtëzakonshme, shfaqje operistike, brenda jashtë vendit, më tepër në Shqipëri normalisht për arsyet që ju logjikisht mund t'i merrni vesh, por në Durrës, në amfiteatrin, në këto rrugë kur jam rritur me fytyrat e njerëzve që më kanë parë që fëmijë të rritem, është një emocion i jashtëzakonshëm. Me familjen time aty në rrjesht të parë, ishte një borxh obligim ndaj qytetit, sepse kaluan shumë vite, faktikisht 12 vite, dhe ja ku jemi sot më në fund dhe jam tepër i lumtur për t'i këndoj Durrësit. Edhe Dursakve, por jo vetëm, patjetër. Një koncert, jo vetëm me pjesë operistike, nga disa nga ajret më të njohura botërore, si nga opera Carmen apo Traviata, por dhe pjesë aq shumë të dashura si Për ty atë e të tjerë. Është një program faktikisht që kam menduar të jetë pak nga të gjitha, pra nuk do të ketë vetëm opera, do të ketë disa nga faqet më brillante të operës, patjetër Carmen, Traviata, Carmina Burana, që është pjesë simfonike, por edhe disa pjesë emblematike, për shembull Për ty atë, ose Kënga e Durrësit e Enver Marës, që ka kënduar Bilbili Durrësit, Qemal Kërtusha, e disa momente nga Morricone, Nino Rota, e të tjerë, për ta bërë programin artistik, si them, të koncertit sa më të interesant për të gjithë llojet e veshëve. Do të them për ata të specifik operistik, por edhe jo vetëm. Këtë herë veç koncertit, Mushketa rikthehet edhe me një tjetër projekt, atë për hapjen e një masterclass për talentet e reja të muzikës lirike, një konkurs ky specializimi i nivelit të lartë vokal, por edhe skenik. Masterclassi ishte një ëndër me të vërtetë e imja, unë kam shumë dëshirë ta shndroj qytetin e Durrësit në një qendër specializimi për të rinë nga gjithë Evropa dhe bota, që të vinë këtu në Durrës edhe të perfeksionojnë artin e tyre operistik. Besoj dhe shpresoj që mendimesën e mbështetësve si nga shteti dhe privati, sepse këtë vit ka qenë një sukses i papar, por një obligim, le të themi një vështirësi shumë e madhe nga ana ime, ta ripërsërisim, pse jo të bëjmë edhe një konkurs ndërkombëtar të këngës lirike me finalizim, realizimin edhe një opere. Kjo do të ishte një ide shumë e mirë, kështu që unë shpresoj që tash i pritëm shumë vite, por të mos jetë koncerti i fundit, të jetë fillimi i shumë koncerteve dhe programeve tjera për qytetin edhe jo vetëm. Koncerti nisi me një këngë për qytetin, Të falem i bukur i Durrës, e kompozuar nga Enver Mara dhe e interpretuar nga Qemal Kërtusha.